Mirë mbrëma të ndëruar të shikues, mirë se erdhni në emisionin Kënd Vështrim këtu në Radio Televizion Adrianet. Unë sot jam me Suleiman Gjanën, kreun e legalitetit, mirë se erdhët në emisionin Kënd Vështrim, Mersi u gjenë, si dhe gazetarin Basir Çollaku. Mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Basir Çollaku. Faleminderit. Zoti Gjanë, do jeni pikërisht me ju arsyet e tërheqjes në Dibër. Në fakt, unë arsyet e tërheqjes i kam bërë edhe publike nëpërmjet një statusi në Facebook. Mirë po, duhet të sqaroj se tërheqja ime nga renditja që më kishte vendos zoti Lulzim Basha në vendin e katërt në listën e Dibërs, për mendimin tim ishte një vend i papërshtatshëm për partinë Lëvizja e Legalitetit dhe për kryetarin e partisë Lëvizja e Legalitetit. Nuk bëhen fjalë këtu për Suleiman Gjanën, por bëhen fjalë për institucionin e kryetarit të partisë Lëvizja e Legalitetit. Në raport me marrëdhëniet tona me Partinë Demokratike, marrëdhëniet sigurisht gjatë viteve të pluralizmit, se më parë ne ekzistonim, po Partia Demokratike nuk ekzistonte, nuk duhet t'i referohem, nuk dëshiroj t'i referohem prurjes ose trashëgimisë historike të partisë Lëvizja e Legalitetit në shërbim të vendit dhe të kombit, por sigurisht në aspekte dogmatike dhe të shtetëformimit, Partia Lëvizja e Legalitetit ka dhënë një kontribut të rëndësishëm që në fillesat e ndërtimit të krijimit të shtetit shqiptar. Gjatë kohës së pluralizmit, Partia Lëvizja e Legalitetit sigurisht që ka dhënë gjithashtu një kontribut të çmueshëm në shërbim të pluralizmit dhe të proceseve demokratike. Kontribut i cili sigurisht materializohet edhe me një bazë të gjerë mbështetës dhe zgjedhjes të partisë Lëvizja e Legalitetit. Që sigurisht që Partia Demokratike dhe zoti Lulzim Basha është plotësisht në dieni të rezervuarit elektoral të partisë Lëvizja e Legalitetit. Përderisa ne, madje i kemi edhe denoncu fenomenet e deformimit të vullnetit të qytetarëve, të cilët në sistemin të mrapsht, që unë e konsideroj të mrapsht të aktual, mundëson disa numërus që të deformojnë vullnetin e qytetarëve, ashtu si që ka ndodhë në të gjitha zgjedhjet në vendin tonë. A pa dhe një mërëveshë? Kauza e madhe e një procesi të lirë dhe të ndershëm. Kauza e madhe e zgjedhjeve me një sistem, sigurisht votimi, por minimalisht numrimi elektronik, sigurisht që ka qenë një propozimi jonit të cilin edhe Partia Demokratike e ka përvefcu në një moment në bazë të bisedimeve dhe të prurjes tonë në tryezat e ndryshme që kemi zhvillu me Partinë Demokratike prej mund. Ka qenë prodhimi të rezave, fajtisht, në situatë dhe në këtë studio. Po, dhe këtë kaos të madhe të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme dhe të implementimit minimalisht të numrimit elektronik për siguru sigurisht themelin e pluralizmit dhe demokracisë, që janë është numërimi elektronik, ishte përvefsu nga Partia Demokratike dhe ishte një prej kauzave të mëdha edhe të gjithë protestes në dhe ditore të inisuar nga Partia Demokratike në atë qadrën e lirisë famshme. Kjo kauze madhe, që ditrish në një moment, momentin e marveshjes Rama Basha, zhduket dhe vendoset rikthehemi të praktikat dhe metodat e mëparshme. Rikthehemi të praktikat dhe metodat e mëparshme, ku një kryetar partije vendos, ose dy vetë, në fakt vendosin nga ti për 90% të përbërës parlamentit. Kjo është e papranueshme, moralisht, për mua personalisht. Nga ana tjetër, sigurisht që përveç fakti që unë kam denonsu, gjithnjë sistemin ku një kryetar partije vendos për listën e deputetëve. Dakor, kjo sankcionohet me sistem, dakor, po, të përzgjedhja. Absolutisht që kishim marrëveshje paraprake. Por cilin sigurtin? Absolutisht që kishim marrëveshje paraprake. Por ideja është që moralisht janë disa parime që duhet t'i respektojmë. Parimi i zgjedhjeve të lira e të ndershme dhe kauza e madhe e zgjedhjeve të lira e të ndershme dhe të numrimit elektronik, që ishte një nga argumentet kryesor të kësaj kauze, të zgjedhjeve të lira e të ndershme, sigurisht që nuk rezulton sot që do të implementohet me këto zgjedhje. Pra tërheqja nga kauza,
Vendosja prapë nga kryetari i partisë se kush mund të jetë deputet dhe cila parti mund të jetë e përfaqësuar në parlament. Nuk përbën një mekanizëm normal, nuk është një mekanizëm normal për një demokraci të mirë fillt. Sepse sot për shembull kemi disa parti e dim se do të jenë sepse janë vend të sigurt në listat e Partisë Demokratike. Nuk është normale. Partitë politike maten me elektoratin e vet dhe në bazë të rezultateve që marrin mund të përfaqësohen apo jo, nuk mund vendose një kryetar partie, qoftë ai Lulzim Basha apo Edi Rama, se kush parti do jetë një parti parlamentare nesër. Zoti Lulzim Basha vendosi që ato parti që ishin në parlament do të jenë prapë në parlament. Pra vendosi se kush do jetë edhe pluralizmi, kush do të krijojë pluralizmin në Shqipëri pa asnjë kriter madje. Unë përballë ndoshta deri në sekondat e fundit, domethënë përballë këtyre për situatave, përballë kësaj padrejtësie në raport me parimet, jo në raport me individin, në raport me parimet, sigurisht unë duke vlerësuar edhe kontributin e Partisë Lëvizja Legalitet dhe rezervuarin elektoral të Partisë Lëvizja Legalitetit, gjykoj se na është një vend i papërshtatshëm, ai që më ofroi ose ku më renditi zoti Basha përkundrejt gjitha marrëveshjeve dhe bisedimeve dhe garancisë që kishte dhënë më parë, atëherë mendova se nuk mund të pranoj pazarlliqe meskine për një interes të ngushtë personal. Se mund ta kishim pas shumë më të lehtë dhe do të kisha qenë shumë komod të pranoj si Suleman, duke mohu interesin e partisë dhe të institucionit kryetar, të pranoj vendin e katërt me shpresë që nesër do të zbatojë zoti Basha gjithë ato premtimet për një kur të, domethënë, vjen pushtet. Unë kam preferuar që të sakrifikoj interesin personal për të mbrojt vlerat e partisë time dhe parimet për të cilat kemi një angazhim politik. Dhe kjo ka qenë motivimi kryesor për cilin unë jam tërheq. E pat pa mundur vendin e katërt, zotë Gjana, është në ndihmë? Unë gjykoj se Partia Lëvizja Legalitetit në bazë të kontributeve të veta, elektorale, por edhe sigurisht dogmatike, politike, programore, nuk mund të pranonte vendin e katërt në çakun e Dibrës. Dhe Çolaku? Si u duk lista e zotit Basha? Si lista e zotit Basha, mu duk, për qenë brënda kontekstit, ndryshimet dhe surprizat e komentuara gjatë, unë besoj se janë fokusuar më tepër tek emrat se sa tek çfarë bartë brënda si filozofi dhe si ndryshim. Nëse unë do të bëja disa pyetje rreth listës, në këtë listë të ofruar nga zoti Basha nga Partia Demokratike, a ka njerëz të inkriminuar? A ka njerëz që janë marrë me trafikun e drogës? Të dënuar për korrupsion? Pra, nëse ka qenë një vijimësi e reformave dhe e nismave të mëparshme të Partisë Demokratike dhe të zotit Basha, që nga ligji i dekriminalizimit, i reformës në drejtësi, pra, a e ka përcjellë kjo listë frymën e mëparshme të aksioneve politike të Partisë Demokratike? Në këtë sens do thoya që këtu e gjej si përgjigje. Pra, nuk kemi. Për të shtuar dhe më tej se edhe tek lista e Partisë Socialiste, unë nuk shoh në krahasim me të shkuarën, që ishte një badardi kriminale brenda, të kesh 20-30 njerëz të inkriminuar dhe nga trafiku, nga organizata kriminale me dënim për trafik drogësh, trafik të qenies njerëzore. Dhe sot edhe në listën e Partisë Socialiste mungojnë emrat botës e krimit, paktën në aq informacion sa është përcjellë, është bërë transparent aktualisht. Do thoya që zoti Basha ka dalë të pastrojë edhe listën e Partisë Socialiste, jo vetëm Partisë Demokratike. Pra në rrafshin, në raportin me drejtsinë të prurjeve të reja, të njerëzve që aspirojnë të jenë ligjvendësit dhe ligjbërësit e rinj të parlamentit, them se ka një zhvillim dhe një hop pozitiv. Zonja Topalli, zoti Patozë, nuk kishin probleme me ligjin. A mund të bëjmë një ndërhyrje? Po, patjetër. Unë besoj se nuk është merit, nuk është vlerë që të përmenim në faktin që sot kanë ka një arritje që në listë nuk pas ka persona të inkriminuar. Nuk ka vlerë, nuk përbën. Është domosdoshmëri, do të thotë. Domosdoshmëri. Është normalitet. Po i domosdoshmëri. Për mendimin tim duhet të jetë një normalitet. Normalitet që mungonte mandatet e shkuara. Mungonte për fajt të sistemit që kanë krijuar partit kryesor, të cilët kanë kontributi për të mbritur te ky normalitet. Pra, i domosdoshëm, i duhur dhe tashmë real,
pjesën më të madhe të këtij kontributi, çmoj se e ka Partia Demokratike, aleat të saj kanë qenë në unison në këtë drejtim, kriminalizimit, ligjit e kriminalizimit, edhe i reformës, edhe asaj proteste. Pra, të gjitha këta aksione kanë një bosh të përbashkët deri në daljen e listave, që pastaj veprimet janë rregullisur në kohë të ndryshme dhe ka vend për të diskutuar. Por do të thoya që edhe emrat e mbetur jashtë, me gjithë gjatësinë e tyre të madhe politike, ata dekonspiruan në gjykimin tim nxitimin e vetvetes në raportin personal dhe politik. Sigurisht që ata ishin njerëz politik jetë gjatë të investuar, jo pak, me kontribute të shumta. Por nëse kontributi i tyre kishte një kontratë të pasgjithshme thjesht vetëm me parlamentin, do të thoya që tu ka vend për të parë ndryshe. Kanë ikur dhe mandatin tjetër shumë emra. Jo vetëm nga Partia Demokratike, edhe nga Partia Socialiste. Por asnjëri prej tyre të ikurve, megjithëse kishin disa mandate të konsumuara, të votuara nga demokratët, nuk kanë qenë aq agresiv dhe aq të trishtuar për të reflektuar të ndaj liderit të mëparshëm, ish kryeministit Berisha, kryetarit të Partisë Demokratike në mandatin e shkuar. Dhe ky reagim ka ardhur pasi zoti Berisha ka folur dy herë që un kam 0-2-1 për bërjen e listave. Kam vënë re se ata kanë pritur të flasë zoti Berisha herë dhe pastaj kanë marrë këtë aksion e kundërshtimit. Dhe kemi edhe këtu një ndarje, një krisje të kësaj të këtij reagimi agresiv, do të thoja, në gjykimin tim të nxituar. Nuk ndrohen armët në mes të betejës, në mes të duelit. Nëse e ke nisë me shpata, do përfundosh kështu dhe s'ke ku shko, do pushosh për të marrë Koburën. Duhet të pristin zhvillimin e garës, duhet të i bashkoheshin punës për të votuar ato kandidatë që ka ofruar Partia Demokratike dhe në varësi të rezultatit, sigurisht që duhet të kërkojnë llogari edhe kryetarit, edhe kryesisë, edhe forumeve, cili do përgjegjës që ka sjellë të ekip me këto rezultat. Nëse rezultati do të ishte fitues apo do të jetë fitues, atëherë e drejta është në anën e fituesit dhe komentet apo gjykimet filloi krasitën rrugës se nuk ka fort hapësirë. Mendë kritikat që vjen është nuk janë marrë parasysh forumet, zoti Shollaku, domethënë. Forumet, një nga kritika kryesore është për mbledhjen e kryesisë ku duhet diskutoheshin emrat para përcjelljes në KQZ. Kam dëgjuar para disa ditësh ish kryetarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, sa komika që dhe trishtuar ishte rrëfimi i saj, po ishte i drejtë. Që thoshte edhe mandatin e shkuar të parlamentit, shumë deputet që po marrën këtë mandat, më kanë marrë në telefon pasi kishin dorëzuar listat në Komision Qendror Zgjedhje dhe mbyllur. Ka emrin në listë apo jo? Asnjëri prej tyre s'kishte pritë deri se listë Partisë Demokratike apo Socialiste LZI-s për t'i thënë kryetari, kryesia dhe forumet se ti je një nga njerëzit e zgjedhur për të votuar nesër apo datën zgjedhore. Po e ka marrë vesh nga në këtë rast ka shkuar te zonja Luzi për të marrë vesh se çka ka ndodhur. Pra, aty ishte qendra informative e DNI-s nëse je pjesë e listave. Kjo nuk është fair, nuk është vullnet i mirë politik i drejtim, pra cënon pra parimet demokracisë. Ora kemi bash do luftojmë, bash do vendosim kush do jetë dhe kush nuk do të jetë, ka arsye për ata që janë dhe për ata që s'janë. Pra unis mirë me propozimet në bazë në forma të ndryshme, në për grupë seksione, në për forum në të gjithë vendin, pra kisha rreth 1500 propozime në gjithë Shqipërinë. Dhe si thush, në base u i pasën në burim, si thush, mori pak një gjyrë rrugës. Dhe gjarë të një ndërhyre, mësë. Po, unë në fakt, kjo është një shqecim serios për demokracinë. Dhe besoj se është edhe arsyja për cilin Shqipëria ka ngel mrapa gjitha vendeve të Evropës. Dhe vazhdojnë të mbetet e fundit në proceset integruese në Bashkimin Evropian. Është një mendësi e vjetër që vazhdon akoma të asaj Republike së Re, gjoja, të asaj Republike së Vjetër, që implementohet edhe për atë Republike në Re. Pra kjo mendësia e vendimarjes nga një person ose dy të përbërjes parlamentit, madje edhe pa dijenin e personave të caktuar. Imaginoni, në fakt këtë praktikë e kanë përdorë, si që tha zoti Qollaku, e kanë përdorë edhe në 2013 dhe më parë, por kjo ka rezultuar në një përbërje të parlamentit me 75% analfabet, që s'din një pjesë të tyre, s'din as shkrim, as lexim,
Shumë, imagjinoni pa asnjë prurje, pa asnjë pa sjell asgjë pozitive për shoqërinë, as në fushën akademike, as intelektuale, as sociale, as humanitare, as shkencore, asnjë. Vetëm se për arsye të konjunkturave arrin që të jenë në listë të sigurt, sepse e din se vendos kryetar. Kjo është një rrezik për demokracinë dhe një rrezik edhe për zhvillimin e vendit. Çfarë angazhimi politik do të japi një person i cili ka 0 prurje, që nuk ka asnjë lloj, nuk ka asgjë të dobishme për shoqërinë kurrëherë. Dhe çfarë motivimi ai do të ketë nesër në parlament për të bërë diçka? Angazhimi politik është një angazhim për të shërbyer kolektivitetit, shoqërisë. Me ato bindjet e tua, me ato filozofinë tënde, mëna mirë keq, domethënë kjo është. Zoti Gjana, i kthehemi sërish tek tërheqja juaj. Si e shihni vendosjen të sigurt në listë të zotit Duka, Mediu, Ndoka, Dule? Unë nuk duhet të paragjykoj ose të gjykoj asnjë prej zotrive. Zotë prej ashtuat të tjerë si zotit Spahiu? Unë mendoj se nuk janë ndje kritere për të vendos aleatët në lista. Në rrasë se kriteri vetëm ka qenë, po, partit parlamentare duhet tjenë pra parti parlamentare. Përgjigje ime është, po kush vendosi që t'jen këto parti parlamentare në 2013? Vendosi pra PD-ja, se ishin këta në listën e PD-s. Ju kujtoj se në 2013 ish kryetari partisë Lëvizja e Legalitetit, u vendosi katërti në listën e Dibës, bëri fushat atje dhe nuk arriti të dale. Pavarësisht domethënë kësaj situatë, po PD-ja nuk e kishte predispozitën për të konsideru parti tradicionale, si që është Legaliteti dhe Balli, si pjesë e këti parlamenti, në bazë të këti sistemi që kanë ndërtu këto. Pra, vendosi që do të ishin Dasha Mirshej, më thonë, disa persona që në fakt përveç respekti që mund të kemi për individet të caktuar, por një pjesë e madhe të këtyne përfaqësuesve në parlament nuk janë ngrit një herë në tribun për të folë. Zotë Gjana, do thua që kjo ka një problem të trashëguar. Me drejtë, Zotë Gjana, thotë cilë është raporti i elektoratet që kanë partit dhe i drejtuzet partive. Në këtë kontekst, do thua që nëse do kishë një marveshe më të drejt mes partisë demokratike dhe pjesës thelpsore të së djathës, unë kam thënë dhe hërtira, do t'ishte me Legalitetin dhe me Ballin Kombëtar, sepse edhe elektorati i këtyre partive është shumë herë më afër partisë demokratike sepse elektorati i partive të tjera që kanë qenë aleat më të afër të partisë demokratike thjesht ndoshta nga raportet personale të drejtuesve të partive sesa të elektoratit të tyre. Kjo ka sjell një lloj edhe mospasje në një mundësie për të rritur këto parti aq sa kanë pasur elektorat. Dhe nga njëra palë zgjedhje në tjetrën, edhe këto dobësitë e sistemit kanë qenë masakruese për këto parti. Dhe kjo është reforma politike më e munguar. Pra, ne kemi të vështirë të gjejmë se sa vota që kanë mbuluar nga terreni shkojnë tek deputeti, tek partia. Pra, në për këto, ai ky William Musha tjenë burim, por nuk e di se me qarë makinë është ndruar rrugës. Ky problem, ka një konfuzion, dhe që ne nuk kemi një hartë politike bio, është disi omogjo, sepse herë marveshjet, herë komisionet, herë kutit e shpura, atë ngatruara, apo të ndruara. Në të gjitha rastet, është përduar më te, është projektuar parlamenti nga regjizorët, sesa nga elektorati. Dhe këshu kemi ardhur, që edhe tani i drejtoj më fort marveshës, sesa votimit. Po të kishim pasur vulletin dhe dëshirën për ta marrë kontratën e besim me qytetarën, pikërisht aty ku është qytetari, dhe jo aty ku është zyrtari, veprimet e klasë politike duke qenë shumë herë më të shpejta, shumë herë më të vullnetshme, dhe më dashamirë se ka shivotës. Që thotë, më duke thotë Mark Twain, nëse votat do këshin nërruar në i gjë, ne nuk do të nga këshin lëndë votonim. Pra nuk duke të shkojmë dhe këtu, që pra arsye se e din se nuk ndryshojnë gjë, hajtë po nga lëndë votojmë se rezultatin e din të mdhejt e politikës. Të mdhejt në këtë rrasë janë qytetarët. Ata e prodhojnë, ata e burojnë, dhe ata e në vendim marsit e pushtetit dhe gjithë se cilët prej drejtuzve apo formacioneve politike. Nëse reforma politike ka për të mbetur në këtë ujra,
ne kemi për të nuk kemi për të zgjedhur. Prap kemi për të votuar. Dita që kemi për të zgjedhur ofertën, alternativën, projektin, individin. Atëherë, nuk besoj se harta politike do të ketë atë një qasje më të ndryshme. Zoti Çollaku, rikthehemi sërish tek listat. Çfarë standardi është ndjekur sipas jush në hartimin e këtyre listave? Ne duhet të themi ato çfarë çfarë janë larguar të vjetrit, ndoshta nuk qëndron. Unë nuk i besoj fort kritik, nuk duhet të them të vjetrit në moshë dhe të rinj në vite të ardhur, sepse mosha politike në sens ka një raport me idenë, me eksperiencën, jo me idenë dhe si shtaz me drejtë zotë gjana me produktin, me çfarë ke bërë, çfarë ke dhënë, çfarë ke ofruar dhe nuk duhet të them që ata që kanë ardhur thjesht për të marrë Pas që ka marruar puna politike, sepse për e listave, ti ka ardhur vetëm për të marrë aty. Duhet kesh mbjell, prodhuar, bërë gati, investuar, dhe është si dita e korreve, dita e listave. Ke shku aty me durë në xhepa, ke parë emër në tabel, shko në shtëpi, e i parë, i dyti, i treti, dihet projeksioni i qarqeve. Me këtë sistem. Me këtë sistem, sigurisht. Me këtë sistem. Normalisht, normalisht, aja është një politikan, për shembull, është politikan i njohur në zonën e vet, i cili ka dhënë për komunitetin, ka krijuar disa, ose ka mbarë mbi vete mbrojtjen e këtij komuniteti, para institucioneve, komunitetin i njohur në komunitet dhe sigurisht që ai pretendon që të kandidojë në një sistem normal. Sigurisht. Pretendon të kandidojë sepse ka mbështetjen e komunitetit vet. Ose të zonës, ose të ati qytetit ku kandidon. Në këtë sistem, jemi në këto kushte. Jemi në këto kushte në mëshirën e fatit, ose në të dëshirës së një personi që kush do jetë deputet. Imaginoni absurditetin e këti sistemi, dhe nuk mund të ndërtohet Republika e Re me këtë mendësi, për mendimin tim. Edhe në raport me aleatët, për t'ju këthy për t'jës tuj, edhe në raport me aleatët, nuk mund të pranoj unë që të vendosë një person se kush do jetë në parlament, parti parlamentare. Nuk a kundër bazës së demokracisë. Ash ma te për, unë flasë për partinë e legalitetit, sigurisht që kemi kontributet historike, kemi kontributet politike, sigurisht, si që e theksova edhe më parë, po kemi një bazë elektorale. Dhe e tha, me shumë të drejtë, do të Çollaku, për se baza elektorale e partisë Lëvizja e Legalitetit është e gjathë, ashtu si që është e përfaktuar shumë herë më bio se çdo parti tjetër. Shumë më djathtë. Pra ka një histori që e thot vetë këtë, ne thjesht po e kujtoj. Thjesht po e sjellim në vëmendje. Por zhurma e listave e ngjarjeve të tjera të cilat janë më shumë politike sesa reale, ka sfumuar, ka lënë më një anë, mund të thon diku me dashje, diku pa dashje, të vërtetën e zgjedhjeve. Se cila parti që pretendon për të mbajtur pushtetin, për ta lënë edhe për ta marrë një parti tjetër apo një grupim tjetër politik, duhet shkojë te qytetarët me një ofertë, me një program, me një projekt. Çfarë do të bësh nëse ti vjen pushtet për të zëvendësuar zotërinë tjetër? Apo ai që është, çfarë do të bëj më mirë dhe pse nuk i bëri gjërat që tha? Nëse marrim një laps ekonomist edhe 5 gram shkollë ti, marr një kalem edhe i mban mend rrofenjat politike të partive në 2013-ën, jemi në 2017 kur rigarohet. Dhe thotë zoti, çfarë ke thënë? 1 2 3 4 10 gjëra. Sa ke bër? 2 e gjysmë. Po ti që ke tallur 4 vjet rresht. Para ndarë çdo ditë. Dhe një çdo secili prej nesh bën një rezume. Në 2017-ën jam më i varfër apo më i pasur? Në 2017-ën fëmijët e mi janë shkolluar më mirë apo më keq? Në 2017-ën vetë afërm qytetarët, të miqë, shokët, ne vetë, kemi marrë më shërbime më shumë apo më pak, më të shtrenjta apo më të lira. E kemi lënë Shqipërinë më shumë apo më pak njerëz. Pra kanë ikur më tepër apo janë kthyer më shumë. Këta janë bilancet që tregojnë realisht, nëse një forcë politike e ka bërë më të jetueshëm këtë vend, e ka qeverisur më mirë, i ka rritur dhe shtuar mundësitë që njerëzit ta shohin si një vend ku jetohet më mirë, një vend të lirë, me mundësi të shtuara. Ku pasuritë e këtij vendi nuk janë thjesht literaturë teorike për të lexuar se ku janë, si janë dhe ngadalin, por i shërbejnë pikërisht qytetarët janë pronarë të pasurisë dhe pronës publike. Nuk janë zyrtarët të cilët i kanë vendosur, i kanë vendosur në adresën nga më të tmerrshme. Mendoni se zoti Berisha nuk ka qenë vërtet ndjenjë të listave? Kur të mos i besosh zotit Berisha kur flet dy herë rresht,
është pakujdesi. Unë do thoja që Zoti Berisha e kalon Zotin Basha të formatoj grupin me cilin do të garojnë 2013 dhe ndikimi i ti, të themin djenia dhe ndikimi, pasja djeni dhe ndikimi për të ndryshuar apo për të sugjeruar, nuk do thoja se janë të gjitha në të njëjtin kuot dhe aksion, por çmoj se kjo ka qenë një listë, një grup emrash dhe njerëzish që ka pasur në mbi 90% në gjykimin tim, së paku, vendimin e Zotit Bashë. Duke parë edhe nga emrat e përfshirë, edhe nga emrat e lënë jashtë, duke bërë këtë raport, peshorja më bën të besoj që Zoti Basha ka marrë përsipër të jetaj përgjegjësi edhe i fitores apo i mos suksesit të 25 qershorit. Ka nisur keq, disa po tërheqen, domethënë. Tërheqen unë nuk e kam parë. Në fundit është i Zotit Maliqi. Jo, kjo më kujton një fjalë të vjetër. Ne vetëm është tërhequr, por ka shprehur mbështetjen për Partinë Socialiste. Edhe unë dhe Zoti Gjana, me Zoti Gjana ka lidhur jashtë, po e njeh Shqipërinë një lloj si ishte këtu. Ne e mbajmë në thënien e vjetër gjithë popullin ushtar. Tani jemi kthyer gjithë popullit deputet. Duhet mbase duhet jemi pak më realist me këtë çast. Ma modest. Ma modest. Të gjithë ato që merrnin pjesë në çadër, që rinin aty e shifshin vetë deputet. Një miku më thoshte, edhe pretendojnë se kemi qenë 90 ditë në çadër, tashmë kemi sigurt. Një miku im thoshte, kaç domethënë ka shku. Thoshte, ishte shumë i merakosur, tha, inshallah mbaron stadiumi që Man Safa përpara datës zgjedhjeve. Po pse e them? Po nuk i merr deputetët, tha parlamentit. Duhet vënë aty në stadium. Se janë shumë. Jo çdo aksion politik është i lidhur me vajtjen në parlament. Jo çdo kontribut politik të çon në parlament. Pra, se ke qenë një herë dhe duhet të jesh përjetësisht, kja nuk kesh një kontratë, se ashtu do të kishim bërë ne, do të kishim shpikur një kontratë të re tapi parlamentare. Hyri zotri apo zoja në parlament, merë tapin, kur vdesesh, jepja djalit, vajzës, edhe vijoj. Rotacioni politik dhe qarkullimi e lidhëve. Si po shkon puna një pjesë e madhe të këtyn kandidatëve, të paktën në listën e e PD-s, por edhe në listën e PS-s, kontributin e vetëm e kanë sepse janë i biri fisë, dhe më thënë janë trashëgimtarë të një njërit apo që një pi me sa ku i dion, dhe më thënë, dhe kështu ka bajtë. E këtë një thotë Zotë Gjana, e ka qase, ka emra që... Pikërisht u dalin të e standardi që është ndjekur. Po pikërisht, standardi është, problemi është standardi, dhe unë mendoj se përgjësia është kolektive në këtë mes, tek Partia Demokratike. Bashkë me Partinë Socialiste, janë ata të cilët kanë kriju këtë sistem. Janë ata të cilët kanë dashtë, kanë synu bipolarizimin e politikës me reformën që e bënë në vitin 2008. Kur të kriju një sistem bipolar, unë e quaj sistem bipartizan, ku pushtetin kryesor e ka kryetari i partisë dhe ai vendos se kush do tjetë nesër në parlament, unë e kam denoncuar që në atë kohë këtë sistem dhe në vazhdimësi. Por rezulton që edhe kësaj radhe të njëjtat kritere janë ndjek, sepse edhe ajo është kriter. Është kriter i lënjes, i dhënjes pushtetit absolut kryetarit. Pushtetin absolut e ka kryetari dhe ai vendos kush do jetë reparti ushtarak që do të ketë nesër në parlament. Të ashtu quajtur deputet vet. Dhe kjo nuk është një parim i demokracisë. Nuk është një parim i demokracisë i cili nesër nuk do t'i shërbej ashtu siç nuk i ka shërbyer deri sot shoqërisë dhe vendit tonë. Unë jam dakord me projeksionin që përcjell Zoti Gjana. Do të kujtoj diçka tjetër në vitin 2003 kam bërë një intervistë të Zotit Bezhani. Kishte përfunduar librin Mëkatar 3. Mëkatar ai kishte emërtuar këto spion punëtor dhe bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit. E pyes ndër të tjera, them, Zoti Bezhani, them, është një intervistë e botuar në media. Sa keni hulumtuar dhe zbuluar punëtor dhe bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit në partitë kryesore politike? Ai më bën një ndarje diku me unë po marr totalin se nuk duhet të ndaj këtu, rreth 105 spion të sigurimit të shtetit, sipas tij ishin okupuar drejtuese dy partive të mëdha. Ky grupim
që vinte nga pushteti I shkuar dhe kishte dora më e fortë të pushtetit. Ai ishte pushteti. I shpërndarën këto parti politike. Do të thotë që ka vijuar të mbaj pushtet, e ka konvertuar të në pushtet ekonomik, duke vazhduar të prodhoi pushtet politik sipas parcelave politike nga një mandat në tjetrin, dhe ata kanë mbajtur një establishment, kanë mbajtur një hegemoni dhe nuk kanë lënë as pak hapësira të tjera për grupime të tjera, për parti të tjera. Po thjesht kanë marrë rokada brenda gardhit të tyre, kushtive, fise, pushërinjve njërën tjetërën, dhe po të marrësh, prandaj, ne kemi të gjuar akuzat pa funde nga 91 e mrapa, blok, po më duket nga herë që, kur dalë se kush është blok, se është si puna saj që, janë të pranishme në këto lista se të qëllarë? Dole amalit, del vetë armiku. Janë të pranishme në këto lista? Në këto lista, unë do të thëhet që të pakten tek lista e parizmatike se duhet të kesh edhe arkivin e dosjeve të bësh krahasimin, se kjo është një problem që edhe te dosjet kanë mbetur kapakët, por do të thoja nga ajo pakten nga këto gjëra them që unë do të them jo, së paku te Partia Demokratike. Nëse është rasti fundit ishte zoti Tiramis Çopaj në Shkodër, do ta marrim pak, do ta marrim pak për të qenë pjesëtar I sigurimit. Do ta marrim pak me rezervën pas një dokument të publikuar online. Dhe jo çdo punonjës të Ministrisë së Brendshme, të policisë së shtetit tani apo policisë që emërtesa që ka pasur më herët, pra një oficer policie, ta me dalin një dokumenti ta cilësojmë punëtor të sigurimit të shtetit apo bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit. Mbase duhet të jemi disi më të Më lejoni të ndërhyj këtu më pavarësisht se unë nuk kam lidhje me çfarë vendimi merret në Partinë Demokratike, përderisa unë profesoj Partinë Lëvizje e Legalitetit, sigurisht që zotin Ramiz Çopa e njoh, e kam konsideruar mik, dhe për çudi, mas të ljetë dorëheqin, donë se ka qenë një herë deputet i Partisë Demokratike, kryetari degës Partisë Demokratike në Shkodër, që arriti të marrë një fitore, të arrije një fitore bindëse në zgjedhjet lokale, me kontributin, absolutisht, me bashkinë me zonën Ndemi. Po, dhe vendoset i tetin e lirë dhe ai e gjykon, e respektoj vendimin e vetë, gjykon që nuk është vendi I përshtatshëm për kryetarin e degës, Partisë Demokratike, të degës më të madhe të PD-s mas Tiranës, sigurisht, më emblematike, dhe tërhiqet, dhe pikrisht në këtë moment nxirret një dokument me metoda të sigurimit të shtetit, se kjo është një praktikë tipike e sigurimit të shtetit. Po prandaj them që ky grupim I del një dokument, një personi që ka integritetin, ka moralin, forcën, se nuk është e lehtë. Edhe nuk është e parë që vjen duket aty, ka qenë. Po, se ka qenë deputet. Nëse do të kishte ekzistuar, ka qenë nxjerr, duhet ta kishte pranuar, nëse do ishte po të kishte pas një standard të tillë, nuk do ta kishin pranuar herën e parë deputet. Ose kryetar degës më emblematike në një vend shumë antikomunist si që është Shkodra. Pra, u pranua. Dhe është komisioni i verifikimit, komisioni autoriteti i verifikimit figurave, asnjë s'ka për të verifikuar. Këto janë metoda tipike të sigurimit të shtetit për të përballë një person I cili ka një moral, ka një integritet. Ai kontribut, ka forcën për të thonë jo nuk pranoj unë çfarë ju vendosni. Sepse në politik duhet këtë moral. Pavarësisht se shumica e politikanëve shqiptar nuk kanë moral, nuk e dinë se çfarë do të thotë, por politika. Po dhe dokumenti që është publikuar, unë nuk e njoh modelin e shkuar e Shqipërisë vjetër, se si ka qenë sepse vetë vi nga shtresat e përstrukturuarve dhe ne kemi qenë objekti I kësaj kaste, por si të klasifikoj, e pash aty thosh oficer drejtimi, ka qenë një moment votimi, një gjë. Sa blen me zgjat, do të thonë analizën e për është një përdorje, është një përdorje që është problematik. Unë e shoh edhe si një angazhim të strukturës vjetër që të fokusohet tek lista e PD-s, tek ngjarjet në PD, sepse Partia Socialiste dhe alat të saj qeverisë në këta 4 vjet nuk kanë inventar me vete gjatë fushatës zgjedhore. Nuk kanë asgjë në magazin për të thënë shqiptarëve çfarë kemi bërë. Vetëm dështime. Dhe duke shkuar me magazinën bosh, me dështime. Vetëm dështime. Zoti Gjana, çfarë do thosh shqiptarëve? Kam marrë mi thes bosh për t'u ngopur. Çfarë kanë mbajtur kanë premtime? Çfarë kanë ndryshuar edhe shqiptarëve për mirë? Ai kam pas zotin kryeministin që shkon anë drekën nëpër katone. Mirë. A ka shkuar një herë te dyqani I fshatit përpara
familjarin e cila është urur në drek, a e ka listën plot atje me borxhe. Shkoj të verifikoj listën, mbas është duke ja thelluar borxhin nga erzi dhe sikleti dhe tradita e shqiptarë që e prend mikun, edhe duke sakrifikuar gjithçka, e ulet edhe edhe të hasmin. E për të has. Ulet edhe sa i disën edhe ti dhe bën edhe namin duke je demokrat pa hajde me mua apo je këthe andej. Shko mora drejt dyqanit masi të çosh për i buke. Turret ne vazhoi, haqë mbas të dyqanit lagjës. Por po që ngjë zhytën borxh apo për thot. Kush e ka zhytur borxhin? Mungesa mundësive. Qeverisja jo e mirë. Unë nuk them se është përgjegjë shkrimisi për çdo shqiptar të varfër, edhe të pamundur. Po kur sasia e shqiptarëve të varfër rritet frikshëm në shifra në raportet e ndërkombëtare, se në raportet tona si nuk i llogarisen, vetëm punsojnë njerëz kot për ta zhvuar para për të bërë. Atëherë këtu prodhohet falsitet. Nuk ke program, nuk ke gjë për të thënë çfarë bëra. Ajo çfarë ka bërë, nuk ka nevojë të thuash se ne kemi parë gjithë. Ç'ke bër? Shokët e mi të tu i ke bërë miliardë herë me konvencione. Ike majmur, kanë vjedhur, janë masakruar, ike thënë largohen se po ju kap dikush tjetër se vinë këta ndërkombëtar të besojnë këta mo. Se i dinë që ku i ke fshirë paratë. Vinë të fusin në burg, u jep edhe leje tikit. Në këtë situatë, mungesë programi, po. Mungesë mbajtje fjalë, edhe mos mbajtje fjalë, mos mbajtje premtime. Ço do të gënjen shqiptarën sa derisa të lindin dhe të vdesin, i vetmja gjë që mbajnë deri tani të paktën shumica politikanë është gënjeshtër, gënjeshtër e qaj. Kemi tërheqjen e fundit, zotin Maliqi, si e komentone? Zotin Maliqi... Është jo vetëm tërheqju, por edhe ka shprehur mbështetjen për Partinë Socialiste. Unë personalisht, si që e perceptohen politikën, nëse bëj pjesë një grupim të caktuar politik, nuk bëj pjesë për një kontratë përfitimi, por për një kontribut dhe ideal, për një qasje ideologike, ndajmë qëndrimet dhe mendimet, poshtin ose të përsekutuarit, të ishpronarët, si për marrëja madhe, janë të këtë djatha, dhe majtët ka tjetër filozofi, atë do të ndash se përse je në njërën apo tjetër në antë, nga formimi, nga trashëgimia, nga shkura, nga investimi personal, familjar, shoqëror. Pra ka disa kolora që e mbajnë individin politik, kur antarsohet dhe kur bën pjesë në një grupim të caktuar. Dhe nuk besoj se kusht dhe detyrim është që nëse unë nuk hy të kaj sallë, atëherë nuk jam i djathtë, po më ftoj ky tjetër jam i majt, po më ftoj tjetër jam me çamat, po më ftoj ky tjetër jam me LSI-n. Pra nuk duhet ta shohim si supermarket, besoj. Dhe secili prej sigurisht që ka ambicie secili nga politikanët. Po mund mos jesh deputet, mund të jesh një drejtues institucioni, mund të jesh një prodhues kontributi në një fushë caktuar, sepse ne ç'po bëjmë kështu, se kam ke i parë dhe këto 20 vjeçarët që të gjithë i ke parë te dyqan të fashion se duhet bëj shkruaj në parlament. Pritëra mbaroje, prodhoje një gjë një herë. Ne po shuajmë si përmarrje, po shuaj krimtarin, po shuaj profesionet. I vetëm një profesion ka mbetur për t'u turur me granata me topa sa salle, futu brenda dhe i marrove hallat e tua, i zgjidhe problemet e tua. Ky fenomen që sa Ky fenomen i dëmshëm. Ky fenomen që sa po shpjeguat për mendimin tim vjen po ashtu si rjedhoj e këti sistemi. Exact, është prodhuar nga... është prodhuar nga sistemi. Dhe... Si shtek i vetëm i mundësive. Absolutisht. Dhe jo vetëm kjo i funit, po edhe i personalizimit individit dhe marrin të ati i thesit dhe elektoral dhe kalimi sa djatas, majtas... Me thes në ka, rjaj, se ma forë, cila partit kalim autobus, futur bana? Ashtë një mendësi që është kryu nga kjo sistem. Sepse normalisht ky sistem, më qenë se jemi në kushtet e një sistemi proporcional rajonal, jo me listat hapura, pra nuk e di se kur. Listat hapura do ishin shumë biologjike. Sepse kryetari i vendos se kush do jetë. Pra ai merr votat e partisë. Pavarësisht se mund të ketë një hamar elektoral të vetin, individi të caktuar. Sigurisht merr sigla, nuk merr individ. Po merr sigli. Sigli merr votën dhe normalisht duhet kishim shkuar një hap më larg, por se kanë dashur këta dy partitë kryesore, duhet kishim shku një hapë më lartë duke thënë që një deputet, në rastin e deputetve, që vendos të kaloj ose të tërhiqë, ajtë duhet t'japi dorëheqje, se ka mandatin e partis, nuk e ka mandatin personal në këtë sistem, pra që është hera e tre që votoj me këtë sistem, pra ajtë duhet tërhiqët, por këta e kanë dashtë, duhet të dorëzoj mandatin dhe hyna i radhës i listes, por këta e kanë dashtë pikrisht ata të cilët hartojnë listat, për logarityre, sepse kanë dashur me bleje her pas here, mund të blej një deputet, mund të kaloj një tek unë, mund të kryoj një mazhorancë, pra e kanë dashur këtë sistem, me imaginëri pra
E kanë si damin, bank kredie. Damin që i kanë bën vendit, institucioneve, parlamentit, institucionit bazë të demokracisë. Do të thotë handicapi më i madh. Damin që i kanë bën. Prandaj unë them është një përgjegjësi kolektive. Merkave, pra, nuk jemi thjesht në një po nuk po flasim un kurrëherë flas për rastin personal, ha, domethënë un kjo janë një vendim që jam të sigurisë, si fenomen. Po jam tërheq, domethënë un i kam bërë të qarta arsyet për cilat unë nuk pranoj renditjen i katërti, për ato që i diskutuam më parë, ashtu më tepër mund të theksoj edhe një gjë, se renditja i katërti në Dibër dhe tërheqja ime i hapte një mundësi edhe PD-s pastaj mas tërheqjes të Lidon Bushatit në Shkodër, të një reflektimi, i hapte mundësi një reflektimi, po nuk ka qenë dashamirë se Partia Demokratike ndaj partive tradicionale të së djathtës, siç është Legaliteti dhe Balli, po pavarësisht nuk flas për Ballin, po për Legalitetin nuk ka qenë nuk ka pas prirje dashamirëse për Legalitetin, se ju hapni mundësi në për reflektim. Mas është zona e cila ka prodhuar mandate edhe kur ka garuar pa Partia Demokratike. Edhe ne kemi garuar pas 86 në Shkodër dhe kemi marrë rastin e komunave në çakun e ditë në Mat, për shembull, është marrë dhe kur ka qenë jashtë komunës. Po, në Shkodër për shembull kemi një rezervuar elektoral shumë të madh dhe djatha atje sigurisht legalisht. Në 96 kemi marrë bashkinë e Shkodër sepse nuk pranuam me zonin Boriçi. Po, absolutisht me Bari Boriçin. Pra nuk pranum të një koalicion në 96 me PD-n, thamë do kandidojmë vete, bashkë me Ballin, dhe morëm bashkinë e Shkodrës, po sigurisht që pastaj gjithë arsenali ushtarak i PD-s ju kthyi Shkodrës dhe Partisë Legalitetit për atë mëkat të madh që kishin bërë duke sfiduar për të marrë një bashki të madhe bastionin së djallit. Me gjithë ata, nuk ka pas... Situata aktuale është tjetër. Nuk ka pas prirje dashamirëse ndaj Partisë Legalitetit, ndaj partive të gjata, po jo vetëm kaq. Unë sot nuk shoh në parlamentin e ardhshëm, por derisa mund të me leximin e listave mund të parashikojmë edhe pak a shumë, mund të projektojmë se kush do jetë, cila do jetë përbërja parlamentit të ardhshëm. Unë nuk shoh të gjatën reale të përfaqësuar në parlament. Unë nuk shoh pronarët legjitim të përfaqësuar në parlament. Kauza e tyre. Unë nuk shoh se përmbaron kjo përndjekurit politik reale, nuk i shoh të përndjekurit politik të përfaqësuar në parlament. Nuk i shoh këto shtresa, janë shtresa të rëndësishme të shoqërisë shqiptare dhe madje janë shtresa janë fundamenti i së djathtës. Ashtu i lakurizore së djathtës, nuk është në parlament. Po të merrni programin e Partisë Lëvizje Legalitet, është një program i djathtë. Po të merrni programet e partive tjera, pavarësisht se kanë huazuar disa nga pikat të programit tonë, po ata janë më shumë socialdemokrat, me një tek pragmatiste më fortë se ideologjike. Absolutisht, nuk janë parti të përcaktuar në spektrin e djathtë, pra nuk shohim të djathtën në parlamentin shqiptar. Nëse zonja ka dhënë një problem që nëse shtrihet më herët në jetën parlamentare, në mandatin e parë të Partisë Demokratike ka pas shumë herë më tepër përfaqësues të djathtës reale, sigurisht, edhe nga 92-96. Ai ka qenë përfaqësimi më i plot, le të themi, të shtresës së djathtë që vjen nga Legaliteti, nga Balli, nga kjo. Por duhet të them këtu që edhe ato përfaqësues të këtyre subjekteve politike me një traditë të mirë. Në atë kohë ishin përfaqësues të PD-s, nuk ishin të Legalitetit. Po, të PD-s. Edhe vinin nga shtresa e përfaqësuar. Sot do thoya që mungojnë disa emra që kishin bërë më përfaqësuese këtë shtresë. Do thoya për shembull në Durrës, unë prisja të ishte brenda listës zoti Elizoti, Tomor Elizoti, drejtuesi i departamentit për ndjekurën e Partisë Demokratike, me një profil politik të spikatur, që do të arriste besueshmërin edhe të listës Durrësit, por atë kështresa të persekutuar. Apo kryetari i forumit të rinor të Partisë Demokratike, zoti Belin Këlliqi. Janë emrat të cilët janë drejtues, është në listën e Tiranës, po besoj se është në jo fitues, në të renditje. Parë si renditjes, kjo e ka parë leadershipi i Partisë Demokratike. Unë them që kjo... Zona e sigurt, unë them që, noshta, këto korektime, do të arrisin sasinë e besueshmërisë të kjo shtresë. Unë jam pak më mbështetës ndaj kësaj shtresë sepse vi vetë prej kësaj shtresë. Dhe duhet besoj që niveli i profesimit kësaj shtresë i bën mirë, e bën më të shëndetshme për demokratikën. E bën edhe më cilësore. Dhe nuk humbet as elektorat,
as voto, as besueshmëri. Do të bënte partia legalitetit, sigurisht do të bënte edhe balli, partitë e traditës së djathtë. Do të bënin, sigurisht, do të ishin një prurje pozitive për parlamentin, sepse janë parti që kanë një vizion të qartë për shtetformimin, për dogmat e ndërtimit të shtetit, jo të gjfatjes shtetit ose të përfitimeve që mund të nxjerrim nga shteti në përmjet pushtetit. Por, ka një këtë nuk e ka pas të dëshirë. Si pritet të ndikojnë elektoratin e djathtë, marrëveshja, Basha Rama? Jo, unë e kam parë pozitivisht në një drejtim të marrëveshje. Duhet jemi të sinqertë. Protesta e gjatë, opozita e vështirë, sasi e para sërpiset kriminale të trafikut të drogës, e cila, me gjithë se këto javë, ka qenë pak zëvakët, unë them që është në një të drejtme. Lufta ndaj trafikut të drogës dhe krimit nuk mbaroi me arritjen e një marrëveshje. Sepse ata nuk u bindën për ta lënë drogën trafikantët, sapo mbran dakord Rama dhe Bashkë. Nuk ikën ata, nuk ikën nga pushteti, nuk i prishën parcelat, nuk i dogjën hambarët, i kanë plot me drogë prapë dhe shesin për ditë. Me gjithë vazhdojnë kapja, por... A ka ose partizë pratike? Por jo, nuk besoj se ka rënë. Kjo marrëveshje solli një ulje të presionit, të trysnisë së pushtetit ndaj votuesve. I parë disa nga ministrat e propozuar nga Partia Demokratike, kanë bërë edhe veprime konkrete të penalizimit të drejtorëve të caktuar që kanë qenë pjesë agresive fushatës në orare të punës e duke përdor asetet publike. Dhe kjo, si thush, ka sjell një ndikim pozitiv, por a është i mjaftueshëm? Them jo, sepse ata që kanë blerë dhe përgatiten për të blerë zgjedhjet, siç ambasadori amerikan deklaroi 6 muaj më herët se sa jemi sot, që një grupe politike po përgatiten për të bler zgjedhjet, sepse ne kishim trashëgimi, kishim arkiv, kishim gjëra konkrete, kishim Ersekën, kishim Dibrën, kishim Korçën, që vetëm blieshin zgjedhjet. Ky është një lloj sikur është dyqani i bukës. Nuk ka nevojë më shku te parcelat atje ku bëhet gruri. Shko te merr bukur dhe ikë. Do më janohet, do eliminohet kësaj herë. Mund të do të paksohet, por jo më janohet dhe jo zhdukën. Ajo çfarë do ta bënte shumë herë më cilës ore, është ajo që tha Zoti Gjana me e votimit dhe numërimit elektronik. Sepse po të bësh një inventar sot, ora të shkosh në qytetarë nëpër shtëpi, kartë dokumente identifikimit. Kartë. Bëj kontroll policia edhe në rrugë. Nuk e kanë 25% policisë jam i bindur që nuk e kanë kartat e identitetit në xhep. Kush e ka marrë? Pikrisht ato sekserët politik që i kanë grumbulluar, u kanë dhënë ato para shpërblime, sigurisht mbas e kanë rritur sasinë e parave për t'i blerë sepse edhe kanë pasur më shumë. Prodhimi ka qenë i bollshëm i drogës, shitja ka qenë e suksesshme. Edhe është para e fituar pa mund, pa djerës, jep të para kriminale për të fituar pushtet në të cilin janë aksioner ata që e kanë prodhuar, kreditorët e kësaj. Në rrasë jemi për balë këti realiteti, atëherë kjo marveshja Rama Basha nuk ka regullu problemin. Sepse ju të kemi për balë këti realiteti ku kanë marë 25%. Them që kjo realitet nuk është përmirësuar. Unë besoj se kjo marveshje Rama Basha ka sill një realitet politik të ri. Një hartë për e politik. Po, absolutisht. Përveç faktit që shofim një tërheqje nga ato angazhime dhe premtime të Zotit Basha për atë Republikën e Re dhe për zgjedhjet e lira dhe të ndeshme. Ne shohim një realitet politik të ri, sepse kjo marrëveshje ndonë se në të kaluaren partitë e vogla, si që konsiderohen të vogla, por që i përbëjnë në shumatori atyre, përbëjnë një sasi të madhe votash, partitë e vogla e kishin ma të vështirë regjistrimin dhe kandidimin edhe kishin edhe ma të vështirë numërimin se diskriminoshin në rujtjen e votës e tjere tjere. Komisionerët e munguar. Dihet se u manipuloshin votat e partive tona, u numëroshin për PD-n e tjere tjere. Në këtë realitet të ri, shkojmë deri një hap më lartë drejt asgjësimit të partive të vogla që ka fillu që në 2008-ën me këtë sistem. Ok, qëronë, partive vogla e të formonim koalicione. Pra kjo marveshje në pengoj që të jemi aktiv në jetën politike dhe shoqnore të vendit tonë. Dhe këta kush e bani? E bani Basha dhe Rama. Për hirtë një marveshje që në realitet
detyronte Zotin Basha, e detyroi Zotin Basha të tërhiqet nga ato angazhime që kishte marrë gjatë 19 ditëve, mëngjes, drekë e darkë. Po kjo është një problem i madh për mendimin tim, që më krijon dyshime edhe për besueshmërinë në vazhdim. Në Çollako? Sigurisht që partitë e vogla janë të rrezikuara dhe të cenuara, mos regjistrimi i tyre i ka dhënë këto shenja, dhe ata kanë qenë të detyruara ose të bëhen pjesë e listave si shtot Zoti Gjana të Partisë Demokratike apo të tjera të Partinë Socialiste. Edhe LSU-ja ka ndjerë trysninë dhe presionin e partive të mëdha, se në një farë mënyrë është një lloj 2008 e përsëritur një format të ngjashëm. Mirë do të ishte që secila parti të shkonte atje, të merrte votat e veta dhe pas zgjedhjeve partitë të bënin llogaritë të tyre politike, koalicionet sipas programeve, sipas projekteve, sipas përkatësive ideologjike të boshteve të tyre. Atëherë profecimi i qytetarëve do ishte më i plot, më rrallë, më biologjik. Por të mos kaluar pasaj të mënyra më e mirë zgjedhjes deputetit tek qytetari majoritar që do ishte më i pavarur. E ka deputeti mandatin, nuk e ka partia, nuk e ka kryetaria, nuk e kanë ato që ta marrin natën e ta japin ditën. Kjo është gjë tjetër që është konfiguruar jo mirë. Por partitë e vogla tash janë të detyruara të sillen, të veshin kostumet që u kanë prerë partitë e mëdha. Ose do të rrim pa kostum, le të themi, politik jo e tjetër. Dhe në këtë drejtim përfitues janë Partia Demokratike dhe Partia Socialiste. Betejë e madhe është vendosur mes dy partive. A është prodhuar kjo edhe nga presioni ndërkombëtarëve, edhe nga kriza e gjatë në Shqipëri, nga stabiliteti i cënuar në Shqipëri, në Maqedoni, në Kosovë, gjithë faktorë. Kanë qenë edhe elemente të tjerë që kanë ndikuar të vijë tek një marrëveshje e cila duket sikur s'do ndodhte, por brenda NATO-s si më rrofe të mjes u quan të dakordsuar për te pritshmërive, për te shumë pritshmërive edhe të palëve pjesëmarrëse, por edhe të atyre që shihnin nga jashtë. Pa kujt mundi shkon në ndërmend që kjo marrëveshje të prodhonte një dakordsi të gjerë dhe të gjatë për shumë çështje të dyshueshme më parë për të zgjidhur brenda NATO-s. Është tensionuar situata, por a prodhon jetë gjatësi kjo qetësi? A prodhon produkt pozitiv për qytetarët? Fokusi është integrim. Fokusi është antarësimi i Shqipërisë Bashkimin Evropian. Në zhvillimi. Por ekonomia, ajo që shqiptarët duan, edhe tek fundi pse nëse duam të jetojmë më keq se dje, pse duhet përpiqen për ndryshuar? Më keq jeto duke ndenjur, duke ndryshuar gjëra dhe njerëzit. Atëherë, dhe ajo që un kam merak është ora këtë që ne u kemi thënë 25 vjet, 27 vjet, hajdut të themi janë klasa politike. Po ç'bëhet me këtë hajdut nga ikën para dhe pas marrëveshjes? Se nëse do kemi hajdutët që vetëm bën një dushë dhe rikthehen në poltronin e caktuar, nuk kemi asgjë që vetëm kemi rënduar më tepër vetëm. Do Çollaku, apo e shtohet mundësia që të kemi një marrëveshje Rama Basha pas zgjedhjeve? Gjova komisionerin apo raporterin e Shqipërisë e për Shqipërinë në Bashkimin Evropian Frankenstein tek thoshte e pyetën tu i bëri një koleg dhe tha u bë marrëveshje e ai do të kërë e kush do t'ja di si u bë, më thon që u bë. Edhe nëse bëhet një marrëveshje e tillë, ata shohin më shumë s'ka konflikt, s'ka tension, s'ka sherr, dhe ata kanë më pak rrugë për të qetësuar klasat politike në për rajon dhe shohin Shqipërinë më shumë në fokusin e Ballkanit dhe të gjeopolitikës se sa të angazhimit të pritshmërisë. Ne e kemi, nuk e dija do tjenë aq fair dhe aq të gatshëm partit politike që të shërbejnë premtimeve të bëra ndaj qytetarëve apo premtimeve të bëra kashin njëri tjetrit. Kjo do ndarë. Nëse ajo që duhet bëjnë ata, do tjetë rritje e mirëqenës së njerëzve, unë do të themi mirë që e bënë. Po kush da bëjnë? Ne kemi thënë janë qindra zyrtarë të korruptuar, 400 emra janë sot në administratë publike, njërës të inkriminuar, të denoncuar nga komisionet vetë parlamentarë. Zotë Gjana, tjetën pyte që i bëja Zotë Çollaku, për një marveshët të mundshme pas zgjedhjeve? Unë, përderi sa nuk dihen detajet e marveshës Rama Basha, sepse në fakt unë konsideroj... Tre orë bisedime... Unë e konsideroj si një marveshë okulte, kështu sepse nuk ka dalë asë gjare ale konkrete për të ardhmen. Si është gjitha ato denoncimet që opozita i bëri për kundrejt Ramës dhe qeverisë vetë,
poshtë mrena pak orësh. Dhe u vendos që zgjedhjet të shtyheshin vetëm një javë, edhe pse Makalister në fakt në propozimin e vet kishte propozuar datën e 16 korrikut, e cila hapte mundësinë për partitë politike të regjistroheshin si parti dhe në koalicion. Pra kjo marrëveshje okulte, domethënë mund të prodhoje në fakt edhe një bashkëqeverisje ndërmjet Ramës dhe Bashës ose ndërmjet PS-s dhe PD-s. Gjermanisi ka dalë për mirë. Shikoj, nuk mund ta marrim shembullin e Gjermanisë ku është, domethënë ka një demokraci tjetër, domethënë e konsoliduar, ka një realitet tjetër. Qindra vjeçare, zhvillimi në të gjitha fushat, po sigurisht në fushën e institucioneve dhe të demokracisë, të këtyre parimeve, dhe ne themi po, sepse Gjermania e ka, edhe ne mund ta kemi. Imagjinoni, do të thonë, një bashkëqeverisje me LSI se çfarë prodhoi, një koalicion PS-LSI se çfarë prodhoi. Jo më, do të thonë, kjo do të ishte krejtësisht kundër çdo lloj principi për mendimin tim, por sot konstatojmë se pushteti, ndoshta për disa pushtetar ose për disa politikan, vlen më shumë se çdo lloj parimi dhe principi moral ose programor, ideor, dogmatik. Është prezant gjithë diçka është më shumë. Po kam lexuar diçka në lajm në një nga portalet që unë konsideroj edhe serioz, që është një listë zyrtarësh, politikanësh, ministrash, ish ministrë, doganier, tatimor, ish dhe ekzistues, zyrtar të lartë. Një listë e cila edhe me miratimin dhe informacionin e ndërkombëtarëve, ne jemi një vend i NATO-s, por themi informacionin e informacionet të institucioneve të sigurisë. Serioze, sigurisht. Në këtë rast duhet themi serioze, kur vjet dora tek burimi serioz, nuk e çfarë do të jetë. Këto njerëz kanë propozuar një listë njerëzish që kanë telashe me drejtsinë, kanë probleme me lidhjet e tyre me krimin dhe me pasurinë që buron nga këto lidhje. Nëse çmoj, unë besoj edhe nga puna jone gjatë, ky numër njerëzish që kanë bërë këto kusure, dhe nuk them që janë thjesht dorë 2 dhe 3 të herë, do të mbajnë përgjithësitë e tyre dhe llogarit kashiligjit, atë ndryshimet mund të konsiderohen vërtet pozitive. Të shpresoj të ndodhë. Po bëjë vetingu, zoti Çollaku? Veting politik, veting pasuri, veting mediatik, ka shumë sektor ku vetingu duhet bërë. Me që dorë tek pjesa mediatike, si ju duk ndryshimet në ligjin e medias? Për sa kohë mori pjesë media, ishte ndryshim politik dhe ndryshim ligjit media. E cënon media private? Unë kam parë atë edhe për shkak të angazhimit tek monitorimet e medjeve. Ju keni një eksperiencë goxha gjatë në këtë drejtim. Prandaj ju them që ne kemi bërë shpeshherë sugjerime ose bëjë udhë nga interesimi që ata kanë pasur pranë bordit ku unë kam qenë angazhuar. Janë konsideruar të domosdoshme për të bërë, por sa herë bën ndryshimin në kodin zgjedhor, pikërisht për mbikëqyrjen e mediave, edhe për ligjin e mediave që janë bërë ndryshime, aktorët mediatik sillen si aktor politik. Dhe kur ndodh mbikëqyrja, kujtohen se nuk kanë qenë në vendin e duhur, po thonë gjën e duhur pikërisht për vetë. Atëherë ankohen se çka ndodhur, sepse do të jenë pjesë dhe objekt i penaliteteve. Të prodhuar nga vetë ata, por nga që feedback-un dhe privilegjet i marrin nga marrëveshjet me politikanët, harrojnë pastaj. Por kjo është e përkohshme dhe breqetet e tyre me plane urbanistike, me kulla, me vila, me bregdete, me saraje turistike, besoj ja vlen para që rënë, ato kanë rënë dakord. Për shkak do doja të ndalsha pak tek lista e Durrësit, nuk e di si ju duk, do të thënë ishte përfaqësuese apo jo? Nuk mund të them se njoh me detaje Durrësin për të shprehur si është niveli i përfaqësimit të shtresave të komunitetit të këtij qyteti që ka qyteti i dytë më i rëndësishëm në Shqipëri. Dhe nëse e ndajmë me orë ditën, ka orë që është edhe më i rëndësishëm se Tirana. Është burimi ekonomik më i rëndësishëm i Shqipërisë. Dhe po e kryeson zoti Bylykbashi, apo është edhe në kryetari i partisë zoti Paloka, kanë përfshirë zotin Duka. Po, është pjesë e marrëveshjes edhe zoti Duka. Them që është një listë që do të prodhojë rezultat pozitiv. Nëse Durrësin do ta trajtosh politikisht si Durrës, mund të fitosh besimin e tij.
nëse do të përpiqesh të imponosh prodhime homogjë, ai ka portin afër dhe të nis për eksport. Ligjana, shkojmë pak në dibër aty ku ju keni jeni tërhequr nga lista, si e parashikoni rezultatin? Po në bazë të rezultateve të vitit 2013, atje ishim në një konfigurim tjetër, sigurisht në, me koalicione. U ndan mandatet 3 për Partinë Demokratike, 2 për Partinë Socialiste, 1 për LSI-n. Mirë po kemi një zhvillim interesant në periudhën e ndërmjetme, ne kishim zgjedhjet lokale në vitin 2015 dhe pastaj zgjedhje të parakoshme në fakt në Dibër, vetëm për bashkinë e Dibërs, pas ati skandalit të famshëm të ish-kryetarit të bashkisë, ku u thellu diferenca e votave ndërmjet të majtës... Nga 300 dhe, në 4.000. Nga një diferencë 300 në 4.000. Që është një thellim i diferencës shumë i madhë. Në numerikisht, në vitin 2013, koalicioni i partisë, rreth Partisë Demokratike, kishte marë diçka të 30 sa mi vota. Nërsa APS-ja kishte marë 25 dhe LSI-ja 10.000. Nga ky thellim, nga ky zhvillim interesant që ndodhi në vitin 2015, pra kalimi i bashkisë për Shkopisë tek PS-ja dhe pastaj në zgjedhjet e parakoshme të pjesëshme për bashkinë e Dibërs, thellimi i diferencës në 4.000 vota, por sigurisht edhe prurja e PD-jus, dhe angazhimi i PD-jus në zgjedhjet e pjesëshme për në përsritjen e për kryetarin e bashkisë për Shkopisë, prurja e PD-jus ka qenë e rëndësishme. Dhe tashmë PD-ju ja kandidon vete. Po, ka një kandidat sa. Ka një kandidat sa. Lësui e ka dy kandidat. Po, edhe përse ja ka vete. Në për Shkopi një në matë. Përse unë nuk mund të bëjnë një parashikim të sakt në bazë të këti konfigurimi, me gjithë se mund të jetë prapë një përsritje të rezultatit të vitit 2013. Tendenca është marrë 2013-ës. Kjo është edhe sepse dhe pragjet të partitë dhe pragjet i nuk i favorizojnë, qoftë LSI-n apo PD-un, që jo, nuk kanë pragje, ata kalojnë pragjet, por mendoj se numri i votave të numri i votave përfitua mandatin e mandatave, po. Pragun e 3% pragu për të marrë mandatin, nuk është thjesht. Po, në përfitimin e mandateve besoj se votat e njerëz prej këtyre dy partive do të digjen dhe kështu që 3 mandate do të ndahen majtës dhe 3 djathtës. Në rang kombëtar si e parashikoni zë Shovaku? Unë e parashikoj, nuk duhet vlasim si thosh bëjmë konspiracione të marrëveshjeve, sepse nëse ka marrëveshje s'ka zgjedhje. Unë çmoj se asnjëra nga partitë nuk do të ka përsëri pragun e 71 mandateve e vetme. Nëse do t'i marrë 71 mandate, i merr. Nëse do t'i prodhoi vota, unë besoj që asnjëra nga partitë e mëdha nuk do shkoj të kështa dhe një mandat, apo 72 mandate, a që më tepër 75-80, që Zoti Rama pas çdo dreke me në përfshatra i bën 75-80, sepse është efekti i knejtësisë të drekës e shishme, ku ka qenë. Nuk besoj se është deklarat politike. Është më tepër për të joshur njerëzit që tani dhe vazhdojmë, betëm prodhojmë mandate, për nuk është fabrikë, ka për shtype, mërë me vete. Qëmoj se do të duhet prap kompozime se cilat parti, të mëdhaja, të vogla, të mëdhaja me të vogla, se të vogla me njëra tjetër, nuk e kanë mundësin për të ka përfyrë 71, por prapë do tjetë qështje regjie dhe kompozimi. Unë dhemë që asë njëra nuk ka për të marrë e vetme qeverisjen e vëndit. Shohë një rritje të partizë demokratike nga... Koalicion pas zjedhore, du. Para zjedhore s'ka, janë shuar. Pas zjedhore, du. Mos që thoni marveshës para zjedhore, sepse është marveshë për qështje të shkuar, jo të ardhmes. Unë besoj se edhe gjatë kësaj fushate mund të këtë zhvillime interesante. Javët janë të mjaftueshme. Mund të këtë zhvillime... Ka pasur shenja. Mund të shohë, ka pasur shenja. Mund të këtë zhvillime interesante, sepse kemi pasur, për kemi konstatu për shembull disa bashkëpunime ndërmjet madje edhe partitë regjistruara, siç është rasti i LSI-s me Socialdemokratë, me Zotin Miro me LSI. Po gjatë kësaj fushate besoj se mund të ketë zhvillime interesante. Gjithsesi duhet jemi të vetëdijshëm. Por elektorati do të jetë aq i turbulluar saqë zgjedhjet duke afruar fundit dhe partitë duke ndryshuar orientime, vendime, karrike, adresa,
duhet të ndryshojnë sa më pak, se më thonë njerëz rrim shtëpisë, s'diem çfarë bëhet nesër. Zoti Gjana është tërhequr nga listat, faktikisht duhet t'ia bëjmë. Është tërhequr nga lista, por nuk tërhequr, nuk është tërhequr nga elektorati, besoj. Jo, nga elektorati i Partisë Lëvizje e Legalitetit asnjëherë, as nga kauza dhe bindjet e legalitetit. Besoj që do jeni elektorat sërish konservator, po do jeni shumë konservator dhe të gjallë, absolutisht, më të gjallë se ato që pretendojnë se janë të gjallë, më dje. Zoti Shallau, a prisni që të ishin këto lista? Unë, personalisht. Do t'ja bëja që fillim këtë pyetje, faktikisht, po. Jo, kam qenë pjesë e propozimeve. Nuk kam pasur as iluzione, as kam përpjekur që të shëmatoj as me kënd, as me veten. I kam mirë pritur listat e qarkut. Me gjithë zoti Gjana, dëgjova se ishte i katërti, do të doja të ishte, me gjithë se jemi si rrethe e fqim, do të ishte pak marmër, të ishte më mirë, të ishte dhe i treti, të ishte dhe i dyti. Pra unë do të doja një legalist përfaqësues që votat e mbretit, si që themin e maltianat, dhe ta kishë një profesi në parlament. Dhe që lagu, dhe gjamë, më falenderoj që bëjshë sot në misionin të vështrim. Falenderoj që. Më falenderoj. Të ndërruar të shikues, ishim në studio me kreun e legalitetit, zoti Suleman Gjana, si dhe gazetarin Basir Çolaku. Unë i lë takim sërish në mision në ardhshëm, bashkë, natë e mirë.